Dëshiroj të bëj këtë konferencë për shtyp sot me ju për t'i dhënë një informacion edhe më të gjerë opinionit publik mbi progres raportin e prezantuar dje nga Komisioni Europian. Ndaj vlerësimin e komisionerit Han për progresin e qëndrueshëm dhe të vazhdueshëm në kuadër të 5 prioriteteve kyçe që na siguron edhe një herë se qeverisja e vendit është në linjë të plotë me përparimin e procesit të integrimit të vendit. Ky progres raport ka sjell një risi në format dhe në metodologji, duke dhënë një vlerësim konkret mbi arritjet për çdo prioritet dhe njëkohësisht duke shpjeguar qartë punën që duhet bërë për përmbushjen e çdo prioriteti kyç deri në hapjen e negociatave. Por dua të ndaj me ju se pavarësisht të gjitha arritjeve të cilat janë folur dje nga Komisioni Europian, janë prezantuar dje, po prezantohen nga unë sot, ne do të bëjmë një analizë të plotë të gjithë rekomandimeve të dalë nga ky progres raport. Dhe pa tjetër, ne jemi shumë të vetëdijshëm që vendi ka shumë për të bërë, duke filluar këtu sot me reformën e drejtësi, që do tjetë dhe kryefjala e punës tonë, ka nisur që në muajt më parë do të vijoj deri në përfundimin e kësaj reforme, sepse kjo do tjetë kyçe për të dhënë një zgjidhje edhe prioriteteve tjera që janë çështjet e korrupsionit, krimit të organizuar, çështjes pronës, një çështje aq e përmendur në të gjitha progres raportet për Shqipërinë edhe gjatë viteve të kaluara. Do tjetë një çështje që do të jap zgjidhje dhe investimeve tuaja, apo përthithje se sa më shumë investimeve tuaja në vend, dhe gjithashtu do të hap rrugën dhe për fazën tjetër të vendit, atë të hapjes së negociatave.